Rëndësia që mbart ligji për sigurimet shoqërore ka bërë që ministri i Mirëqenies Sociale Erjon Veliaj prezantimin para Komisionit të Ekonomisë ta bëjë në mënyrë të detajuar duke e pasqyruar edhe me imazhe. Sipas tij, reformimi i skemës së pensioneve ishte imediat, pasi vendi po shkonte në një krizë sociale. Veliaj sqaroi se skema e re pensioneve synon që të minimizojë diferencën e shpenzimeve me të ardhurat nga kontributet shoqërore, duke ulur barrën e buxhetit të shtetit që sot subvencionon rreth 430 milion dollar në vit. Ju thashë që me skemën aktuale, pra kjo kuqja, e vetëmja mënyrë që ne të ruajmë atë, le themi, shëndet skemës, është duke i ulur pensioni, pra duke i quar, thuajse në nivelin, pra në një periudha fatgjatë, 5% të rrogës mesatare. Çka do ta bënte? Do ta bënte komplet qesharake situatën, do të na çonte në krizë sociale. Në qoftë se shikojmë projeksionin e normës vendimit për skemën që propozojmë ne, arrim të ruajmë pjetin standard, pra edhe në vitet vazhdim, 10, 20, 30 vjet nga tani, do të ruajmë pjetin standard të normës vëndësimit, që është diku midis 30 dhe 35% të pagës mesatare që vend do të ketë në ato moment saktuar. Veliaj garantoi se personat që kanë dalë në pension me ligjin e vjetër nuk do të humbasin asnjë të drejtë, madje ndër vite do të përfitojnë rritje në bazë të indeksit. Ajo që ne bëjmë me garancitë plot, me këtë formulë që ne nuk prekim, për poshtë, për kundrazi, prekim për lartë, për të rritur edhe mbi rritjen e inflacionit, pensionet aktuale. Kurse pensionet e reja, pra kush del tani e tutje në pension, qartazi do të marri më shumë, është evidente. Rritja e kontributeve shoqërore do të prek zonat rurale dhe të vetë punësuarit deri në kohën që masa e kontributeve në fshat me ato të qytetit të jenë të përafërta. Gjithashtu, personat që duan të punojnë edhe pasi kanë mbushur moshën e pensionit dhe kanë plotësuar edhe vitet e kontributeve, do të vlerësohen me shtesë pensioni deri në 6% çdo vit.